Vendimi, mendoj unë, ka qenë gjithmonë i qartë, ka qenë gjithmonë jo. Çështja do të ishte nëse do ta ndryshonin këtë qasje, por shikojmë që nuk ka element që të na bëjnë të mendojmë një gjë të tillë, vijojnë të qëndrojnë asaj jos, Olta Gjatçka për arsyet që e dinë socialistët nuk lëshohet, mandati i saj po mbrohet me çdo kusht, edhe duke injoruar gjykatën kushtetuese, e cila, ta rikujtojmë, kur u bë refuzimi i parë i deputetëve socialistë për ta çuar çështjen, atëherë u tha në raport që nuk ka arsye, nuk ka shkak, nuk gjenden element për ta dërguar çështjen në gjykatë kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese u shpret duke thënë, nuk e vlerëson ti nëse ka çështje, nëse ka arsye që të shprehem unë apo jo, e vendos vetëm gjykata kushtetuese nëse duhet të shprehem apo jo. Pra nëse pranoi çështjen apo jo. Dhe në këtë mënyrë gjykata kushtetuese tha kuvendi ti do manisësh mua dhe e vlerësoi unë. Kuvendi për shumë muaj bëri sikur nuk dinte si ta interpretonte këtë, ndosë ishte mjaft e qartë, mori kohë, thiri ekspert, dhe që të cilët ata morën kohën e tyre për të hartuar raporte që ti tregonin deputetëve, të cilët janë juristë me shumë eksperiencë, dinë shumë mirë se si ti lexojnë këto vendime, për të thënë që nuk u morë vesh asnjëherë se çfarë thonte ai raporti, sepse nuk u bë ndonjëherë publik, por sot jemi në pikën kur të gjitha këto shtyre dhe justifikimet nuk mbajnë më dhe ndoshta majoranca do detyrohet të thotë gjykatës kushtetuese që ti ke thënë këtu që është e zezë, po mua më duket sikur është e bardhë dhe unë e lexoj ndryshe këtë gjë që ti ke thënë mjaft qartë se si është. Dakor.